Me veshje kamuflajë dhe fytyrën të mbuluar me balt, Ismaira Figueroa mban fort pozicionin e saj në një kodër. Në dorë ka armën dhe po merë pjesë në një stërvitje madhore ushtarake që simulon një pushtim. 23 vjeçarja venezueliane është artiste make-upi, por edhe një snajperiste të jetë rrezikshme. Ndjej se kam lindur për këtë dhe nëse më duhet të vdes në betejë i jam gati, shprehet Ismaira që është pjesë e milicia, një forcë para ushtarake civile e bashkangjitur ushtrisë së Venezuelës. Nëna e katër fëmijëve, përfshirë një vajzë 3 vjeçe, thotë se do ta mbrojë po që nevoja edhe me jetën e saj, vendin e vet dhe regjimin e Nicolas Maduros nga çdo ushtri pushtuese. Në shtëpinë e saj në lagjen Palomera të Karakasit varet një foto e ish liderit venezuelian Hugo Chavez, të cilin e shikon si perëndi. Stilistja tregon se kur ju bashkua milicias në 2010-ën, nuk e mendon të kur se do të bëj snajperiste. Më than ta provoja dhe ja dola rëfena jo. Sekreti i goditjes për herë në shenjë, për para se të tërheqë shkëmbëzën, zbraze mëndjen krejtësisht dhe përqëndrohu vetëm tek frymarrja jote. Pastaj relaksohu dhe lëre armën të të befasoj,